ti që do kushtetut, lujti publikisht rolin e me godi gal për shkatrimin e opozitës shqiptare dhe këte e par të gjithë shqiptarët. Etape të rejtë, Edi Rama në mënyrën më kriminale, nuk ndalonë në vepër e ti makabër për të qeverisur pa opozit, për të konsoliduar monizmën e ti, donë të përjashtoj nga zgjedjet e 14 maj partin demokratike, por kjo dëshirë e ti mërë fumë, kjo andër e ti bëhet pluhur. Aty ku përfunoj me Gonigal. Do të përfundoj dhe Edi Rama. Si bashkëpunëtor në një krim të shëmtuar ku nërë vendit ti, por dhe si njëri i cili i futi një thik në zemër, mardhanjeve më di dhe shteteve të bashkuara dhe bërë një pabesi ekzemplare, ndaj vendit të madhë të liris duke i korruptuar. Shefin e kunër zbulimit të FBI-t, një nga njërëzit më kërësor, më përgjejës për sigurin e shtetëve të bashkuara. Ndaj dhe jam sot këtu për përshëri, për të fëtuar qytetarët shqiptarë, të flasin me gjuhën e tyre. Me datën një mëdhjet shkurt në ora dymë djetë. Shqiptartë, ku do që janë? Në Shqiprinë, në emigracion dhe diasporë, janë të fëturë të vërshojnë drejtë Shqiprisë. Shqipria po zjenë këto ditë, si kur më parë. Një më shkurti, do tjetë dita e protestës më të fuqishme që ka parë Tirana dhe më të madhe në njëherë. Ndaj dhe ftesa ime për Shqiptartë është të gjithë në protest për të gritur zërin ton kundër një regjimi të kalbur për të larguar nga pushteti një njeri që mund t'i vesh çdo epitet sot por un po ndalem për të thënë një të pabesë i cili për karigën e ti është i aftë të bëjë gjdo gjë. Faleminderit.